Ju përshëndes dhe njërë tjetër nga studio emisionit Box to Box. Për vitin e ardhshëm, qeveria në fakt ka vendosur që të mos bëjë ndryshime sa i takon nivelit të taksave, pra në paketën fiskale. Në fakt, ndryshimet e herpasershme të bëra ndër vite, në një farë mënyrë nuk janë mirë pritur edhe nga institucionet ndërkombëtare. Por në kontekstin aktual, a do duhet të kishim një paket fiskale për vitin e ardhshëm? Për këtë do të flasim në këtë pjesë të parë. Kam kënaqësinë që të kem në një komunikim të drejt për drejt në Skype, zotin Edvin Premqe, kreu i shoqatës Pro Export Albania. Zoti Premqe, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Ndryshe nga çfarë pritej, në fakt nisur edhe nga kushtet në cilat ndodhen veçanërisht eksportuesit, që prej më shumë se një viti përballen me zhvlerësimin e monedës evropiane, nuk kemi lehtësira, le të themi, dhe që i përgjigjen këtij sektori. Gjykoni që duhet kishte një paket fiskale fillimisht pra për në vitin 2025? Pa tjetër që gjykojmë që duhet ishte e nevojshme dhe është e nevojshme të ishte diskutuar të pakte me grupet interesit dhe me ato të themi sektor që ka një ndërsi për ekonomi shqiptare. Absolutisht është e nevojshme dhe duhet parë, por mendoj që tashmë është vendosur dhe duke pasur pasur që dhe projekt bugjetin e 2025 nuk parashikohet të ketë një paket të tjetë fiskale. Përse takon ekonomisë shqiptare dhe sektorit tonë, sidomos që është në një krizë shumë të thellë, pa tjetër që duhet të kishte një paket fiskale të mirëfillt dhe ndoshta një farënyre dhe letësim të barrës fiskale përse të akon sektorit tonë manifaktur të veshëve të kputës. Pra duhet kishte për të lecuar barën, propozime konkrete, keni në këtë drejtim, sepse edhe të paktën të lista e kërkesave që kanë depozituar një pjesë e bizneseve, ju nuk jeni përfshirë, apo jo? Pa tjetër, ne në një farënyre jemi të përfshirë, pasi në shumicën e rasteve jam për të themi të kompletuara për të gjithë kërkeset të sektorve të ndryshëm ekonomik në Shqipëri, por ajo që pa ne kemi kërkuar tashmë mbi 3 vite për të dhënë një shembull dhe për të ta kuptuar dhe për shikuesit është pikërisht pakti investimeve. Përderisa në momentin që po flasim tashmë është një thjesht amortizimi arrin në 20%, ajo që pa ne kemi kërkuar është që amortizimi i kostëve të investimeve të pakta të jetë mundur në 20%. Kjo të bënde të mundur që në fund të vitit bizneset të kishin më shumë likuiditet dhe absolutisht kjo likuiditet shtumit për bizneseve të rehidhej për investime në makineri, po pse jo dhe për hapin e vendeve të rejtë të punës. Përsëris, kjo ju dhash që shëmbull, por ka shumë të tjera të cilat mendoj që pa tjetër do ketë tavolinën teknike dhe mendoj që do ketë dhe një shikim doshta anekse të paketës fiskale ose të projekt bugjetit e cila do mund të përfshihen grupet e interesit në diskutim, do mund të përfshihen që edhe mbështetja e sektorëve të ndryshëm që kanë në fund të ditës janë me interes strategjik, por edhe me një impakt social, duke pasur një mas një mëri të madh të themi të punuesve, duke përfshirë dhe sektorin tonë. Pra, ju e shikoni të mundur që në fazën e diskutimeve të paktën të projekt bugjetit nend për nend, do të krijohet hapësira që të letemi të mere në konsiderat propozimet që do të vinë nga sipërmarrja? U mendoj që po, pa tjetër që duhet të filloj edhe qeveria të reflektoj dhe të mund të bëjë të mundur, të mundësoj tavolina teknike, jo vetëm në nivel parlamentar, pra në diskutim me midis tyre, por pa tjetër që duhet të interpeloj dhe grupet interesit për të dëgjuar më së miri dhe për të parë nga afër realisht problemet reale që grupet interesit kanë, pasi në të kundur të sado që një parlamentarët presupozohet që janë përfaqësuesit të themi e shumë zonave elektorale në Shqipëri, por nga në tjetër ka një munges të teksuar, mendoj edhe të përfajsimit të grupeve të interesit pikrisht në parlament, dhe një gjithë tjilë duhet të jepet aksesi pikrisht në tavolinë teknike dhe në diskutimet në detaj të themi të projekt bugjetit, pse jo dhe për të parë hapësirat, ku është mundur të modifikimit të saj dhe për të bërë të mundur një farë mënyre që ekonomia të shkojë drejt rritjes. Duke pasur parasysh që nga të dhënat e ISTAT, vetëm për muajin nëntor kemi minus 15% të eksporteve, dhe në çdo vend të botës, sikur në minus 1% do ishte një gjë prekupuese, dhe ne po arrim në shifrën 15% kemi arritur për muajin nëntor, në krahasim me vitin e kaluar, që është, mendoj, është një shifër shumë alarmante, dhe nga tjetër kemi një rritje të deficitit tregtar, që është i tregues akoma më i madh, që për te eksportuesve, është një problematikë tashmë edhe e prëndshme, edhe prodhimi të prëndshëm,
që ka një ka humbur konkurueshmëria e bizneseve dhe tashmë produktet e importit arrin të konkurrojnë në mënyrë shumë të lehtë prodhimin vendas. Duhet ndalemi pak tek pjesa e dëmit të shkaktuar, sepse ne në mënyrë të vazhdueshme dhe kemi sjell shqetësimet e eksportuesve dhe dëmin që është shkaktuar për periudha të caktuara kohore. Ka një të dhëna, le të themi, se sa ka arritur dëmi që këto biznese kanë marrë si pasojë zhvlerësimit të valutës evropiane? Mendoj që për të gjithë është dukshëm dëmi në radhë para nga kursi i gëmbimit që ka sjell një dëm shumë të fortë dhe vetëm në të themi nga fillim viti kemi një rënje me gati 16%, e cila është në fund të ditës është një humbje e një faturimit të bizneseve eksportuese. Patjetër që nga ana tjetër ka një rënje drastike edhe të faturimit dhe kjo që të thash pak më parë ka edhe një rënje të eksporteve, që është në minus 15%. Pra po të mbledhësh të gjitha së bashku, mendoj që arrim në shifrën gati 150 milion euro minimale vetëm për sektorin tonë humbje, por nga ana tjetër duhet të shtohet edhe faktin edhe humbjeve të vendeve të punës që nga nëntori vitit të kaluar deri në nëntor sot që flasim bashkërisht, kanë mbi 10.000 vende pune të humbura. Pra, për te impakti social, kemi edhe një impakt të shohim për te impaktit ekonomik, kemi edhe një impakt social, e cila mendoj që është akoma problematike dhe që duhet parë me kujdes nga ana e qeverisë. Ndërkohë, disa ditë më parë, në një takim të zhvilluar, edhe zëvendës guvernatorja e dytë e Bankës së Shqipërisë, Luljera Mingjozi, tha se ka ardhur koha që përballë kësaj sfide të re, pra të zhvlerësimit të monedës euro, bizneset duhet të jenë të përgatitura. Pra, në një farë mënyre duhet të rishojnë planin e tyre të biznesit për t'u përgjigjur kësaj sfide të re që dikton koha. Si e komentoni këtë deklaratë? Është thjesht të shkakohet një problematikë në kurrizin e tjerëve dhe në këtë rast në kurrizin e biznesit. Të gjithë kemi parë bashkërisht që në asnjë biznes plan i mirëfillt në Shqipëri nuk mund të realizohet ose nuk mund të ketë të themi një qëndrueshmëri dhe kjo pikërisht vjen nga problematika kryesore që është kursi i gëmbimit, e cila duhet të ishte kujdesshme Banka e Shqipërisë ta monitoronte në një mënyrë të bënte të mundur qëndrueshmërinë e kursit të gëmbimit. Dhe në këtë fazë, pa tjetër që bizneset duhet të jenë të kujdeshme, po duhet të jenë të kujdeshme të shohin problematikat tona të brëndshme, të cilat përsëris është kursi i gëmbimit, nga rritja e kostove dhe humbja e konkurueshmërisë që thash pak më parë, dhe duke pasur një mungesë të theksuar likuiditetit, është edhe mungesa e theksuar për investime në makineri, e cila automatikisht shon në rritjen e produktivitetit dhe të cilësisë. Pra, pa pasur këto element, që janë shumë të rëndësishëm, sado biznesi të jetë kujdesshëm, patjetër që ndodhet përpara problematikave në disa raste edhe të paparashikueshme, siç është kursi i gëmbimit që nuk e dim se çfarë qëndrueshmëria do ketë në ditët dhe në muajt në vazhdim. Që sërish bizneset mund gjendën të papërgatitura, le të themi, për t'u përgjigjur dhe për ta menaxhuar çdo situatë që mund të jetë rrëdhoi e luhatjeve të kursit të këmbimit. Por, megjithatë, zoti Premte, se kemi pasur rastin, diskutojmë edhe më herët, sa i takon garancisë sovrane. Në intervistën e fundit që kemi zhvilluar, më keni parashtruar shqetësimin se nuk ka qenë aktive. Çfarë ndodh? Kanë përfituar bizneset e prekura prej saj? Të paktën deri në këtë fazë? Atëherë, për ta lidhur edhe me pyetjen e parë që bëhet për sa i takon Bankës së Shqipërisë, është kthyer pak në qesharake dhe garancia sovrane, sepse qeveria bëri detyrën e saj dhe bëri në kohë rekord VKM-n për kace dhe firmosjen e kontratës nga ana e Ministrisë së Financave me 6 banka të nivelit të dytë. Bankat e nivelit të dytë nuk janë përgjigjur në kohë, të themi, ose nuk janë aktivizuar për ta bërë aktive këtë garanci sovrane. Dhe kjo garanci sovrane ka filluar vetëm në muajin shtator të këtij viti. Dhe në muajin tetor, gjëja më qesharake është që kanë mbaruar afatet sipas VKM-s për të bërë të mundur aplikimin nga ana e bizneseve. Dhe ju konfirmoj që biznese ka pasur një shtatësi shumë të vogël, në rreth as 15 biznese që kanë pasur mundësinë të aplikojnë për këtë garanci sovrane. Sa biznese kanë aplikuar për garancinë? Pra, bankat e panë pa interes, duke pasur një përqindje shumë të ulët, të themi interesin me 1.5% për të aplikuar, dhe kështu që ka pasur një ngandalësim, të themi një ngërç burokratik dhe mos dashin ndoshta edhe nga bankat për të aplikuar një gjë të tillë. Dhe sot kësaj dite përsëris garancia sovrane pothuajse u doq me vetëm rreth 15 përfitues që 15 biznese që kanë aplikuar.
Eksakt, që kanë aplikuar e kanë përfituar. Një numër 8 i ulët duke marrë parasysh edhe situatën në cilën gjendet sektori. Ne jemi mbi 700 biznese në territorin e Shqipërisë aktive dhe në rreth 65.000 të punësuar. Zoti Premçe, për ta përmbyllur, nëse ju do të njoftoheni edhe si grup interesi, si palë, le të themi, në komisione apo gjatë diskutimit për projekt buxhetin nën për nën dhe do të kërkohet në një farë mënyre që ju të propozoni lehtësitë që kërkoni sa i takon sektorit, të cilin përfaqësoni. Le të themi për të sjellë dhe një herë në vëmendje të gjitha propozimet që mund të keni dhe që në një farë mënyrë mund të lehtësojnë barrën dhe mund të vinë në ndihmë eksportuesve, të cilët në mënyrë të vazhdueshme, pra veçanërisht përgjatë vitit të fundit, janë gjetur jo pak në vështirësi për shkak pra të luhatjes kursit të këmbimit. Tani çfarë propozimesh për t'i thënë në mënyrë të përmbledhur dhe konkrete, sa i takon paketës fiskale, nëse gjithmonë do të shihet mundësia për ta rishikuar edhe për të bërë ndërhyrje. Atëherë nga pikpamja ime personale, flas personale sepse patjetër ne duhet të konsultohemi. Duhet konsultoheni, po. Por ajo çfarë ju thash pak më parë është rishikimi i përqindjes së amortizimit, e cila do të mbështeste shumë nga 20 në 40%. Po. Po, atëherë duhet të kishte duhet të rishikohet edhe para fiskale me që përfshin taksat të përgjithshme, ndoshta pse jo edhe ndërhyrje edhe në fushën e nuk mendoj të sigurimi për të paktën në tatim fitime dhe të përqindet të tjera taksimi, pra të krijoj një amortizator fiskal, në farë mënyre, jo vetëm sektori jonë, për të gjithë eksportuesit, dhe mund të amortizonin sa të pak humbjet nga kursi këmbimit. Kjo të ishte, të temi nga vipami personale, të temi kërkesat kërësore që duhet në bërë, që mund të bënim, dhe që ndoshta shpresojmë të kemi mundësin të bëjmë në tavolinë teknike, por si që të gjithë e tim në tavolinë teknike, diskutohen shumë gjëra, ndoshta shumë pak cilën në shpi dhe shumica tyre që cilën në shpi, ndoshta akoma më pak realizohen nga makina burokratike e nga datësuar të temi institucionet që... Si që ndodhi edhe me garancinë sovranët, cilët ju e mbështetët si nisëm, e konsideruat rëndësishme, por që rezultoj me një numër të ullët, le temi përfituesish, për shkak edhe të burokracirave dhe gjithë shkaj që soli, le temi zbatuesh mëria e saj rrugës. Pa logaritur faktin që nisi me vones, nisi në muaj në shtator. Perfekt, kjo është problematika jam kërësore. Shpesoj. Tani, për ta përmbyllur, duke qënë se e dim vështërësit dhe her pasere janë siel në vëmëndje këto vështërësi, me dëme që logaritën gati 150 milion euro, eksportet që ka rëmë për muaj në e fundit në 15%, situata e vështirë në cilën gjendet sektori, do mos do shmëria për të ndërhyrë për mes këtyre lecirave, nëse nuk meren sërisht në konsideratë, sepse kjo skenari tjetër që ne duhet a parashtrojmë, pra, jemi pasyrojmë situatën, do mos do shmërin dhe instrumentet që duhet të aplikohen për të ndërhyrë, për të amortizuar këtë dëm të shkaktuar deri më tani. Por nëse ndot që nuk mere në konsiderat, qëfar do të ndërmerni, hapash, do të ndërmerni dhe si mund të ndot një përshkallëzimi më tejshme i situatës së përkeqësuar? Atëherë përshkallëzimi ajo çfarë po ndodh aktualisht është pikërisht mbyllja e shumë vendeve të punës, po. Që thashë edhe largimi nga vendet e punës për fat të keq të personave që kanë pasur dhe kanë një kualifikim shumë veçar në sektorin tonë. Absolutisht edhe impakti tjetër që është shumë i rrezikshëm është edhe që shumica bizneseve tona janë ndështruar në shumë zona rurale ku nuk ka një aktivitet tjetër ekonomik dhe si e tillë këto vende realisht ngelen të themi bosh. Dhe për te impact të themi ndimës sociale, shumë familje të mund të ngelin dhe të kene dhe problematika ekonomike. Pa tete që përshkallëzimi dhe në nivel të themi sektorial dhe në nivel të bordit drejtues, po dhe të antarve, është në diskutim dhe reflektim dhe për të kri ngritur akoma shumë të themi vëmëndjen e medjave, por në radhë para dhe të qeverisë për të qenë më i përgjeshëm dhe për të përgjigjur në një familje për të mbështetur këtë sektor. Përsëris, shumë problematika janë të zgjidhshme në disa raste, dhe pa një ndërhyrje ekonomike nga ana e qeverisë, por duhet të jenë reale, ashtu siç morën shemin e garancisë sovrane, dhe duhet të ndiqen hap pas hapi për të qenë më reale, aktive në kohën e durë dhe jo kur janë aktive dhe pastaj nuk janë më të nevojshme sepse të themi biznesi nuk ka më nevojë sepse ka mbaruar punë dhe ka mbyllur aktivitetin. E qartë. Zoti Premçe, unë ju falenderoj atëherë, kënaqësi që ishit me ne. Faleminderit, kënaqësi për mua.
Ndërkohë, ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi në pjesën e dytë për të folur mbi vendimin e marrë në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak të Tiranës sa i takon të moshuarve dhe faktit që çmimi i biletës së autobusëve nuk do të pësojë rritje për shkak se një pjesë e vlerës do të subvencionohet nga Bashkia e Tiranës. Shkojmë në pak publicitet dhe rikthehemi sërish në studio.